Kandidatja demokrate për bashkinë e Durrësit, Grida Duma, ka vizituar vendodhjen e depozitimit të plerave të qytetit në Porto Romano, e cila është kthyer në një burim dotje alarmante për Durrësin. Duma tha se pastrimi i qytetit është emergjencë dhe do të niset që nga diferencimi i plerave që kur hidhen nga qytetarët. Ajo u shpreh se do të ndërtohet një impiant modern i përpunimit dhe riciklimit të mbetjeve urbane, çka do të mbrojë Durrësin nga ndotja e madhe dhe do të hap edhe vende pune. Kjo zona është emergjencë për të pastruar dhe për t'i kthyer qoftë edhe riciklimin e plerave në një aktivitet ekonomik siç e ka gjithë bota. Në fakt, plerat kanë nevojë për një tjetër trajtim. Kanë nevojë për trajtimin që në burim atje, ku i derdh secili nga ne. Do t'i ndajmë plerat në tre kategori dhe do fillojmë që nëpërmjet procesit të riciklimit të plerave të ndërtojmë një fabrik të riciklimit të plerave shumë herë më moderne dhe që është dhe vende pune, është dhe të shpëtojmë ambientin.